Jam këtu për të denoncuar kapjen e institucioneve të shtetit, pasi dihet nga të gjithë, u mbush një vit në betejë e fortë ligjore, politike, kundër krimit të rënd shtetëror dhe elektoral në grabitjen e bashkisë së Kuçovës. Në muajin janar, në datë 6 janar, KAS pranë KQZ-s riktheu për shqyrtim tek KQZ-ja për heqjen e mandatit të Kreshnik Ajdarit i kapur nga ligji dekriminalizimit dhe që më pas u dënua me 9 muaj burg, me gjykim të shkurtuar dhe e përkthye në 150 orë pune, aq sa kërkoi prokuroria SPAK-ut, aq vendosi edhe gjykata. Prandaj fjala e Dumanit është që çfarë kërkon prokuroria, bën gjykata. Dhe ende KQZ-ja sot dhe kësaj dite nuk është mbledhur për shqyrtimin e rishqyrtimin e mandatit të këtij kryebashkiaku, i cili është shumë herë më keq se gjithësi i Kuksit për tendra korruptiv, abuzime me taksat e qytetarëve, me pronat publike e me radhë. Isha në gjykatën e posaçme të krimit organizuar, ku në muajin shkurt u dha vendimi për dënimin e Ajdarit të famshëm, dhe ende 4 muaj sot nuk është zbardhur vendimi i gjykatës së posaçme kundër krimit organizuar për të vazhduar procedurat për apelimin e saj, dhe në bazë ligjit duhet lejë mandatin si kryebashkiak. Por çfarë ndodh? Zërat në Kuçovë pranë bashkisë Kuçovës thonë që i ka mbyllur çështjet me SPAK-un Ajdari i famshëm. Dhe unë ju drejtova me një memo Dumanit, duke i thënë, kërkoj dhe takim, si ka mundësi janë mbyllur këto gjëra, janë mbyll ligjërisht, politikisht, apo ekonomikisht, sepse janë 7 kallëzime të parat dhe 4 kallëzime para 2 ditësh, ku unë akuzoj një grup të strukturuar kriminal që ka vjedhur miliona euro taksat e qytetarëve të Kuçovës, duke lënë qytetin e naftarëve dhe aviatorëve në mëshirë të fatit, duke abuzuar me pronat publike, pasuritë publike e me radhë. Dhe konkretisht, janë 7 kallëzime të para dhe 4 kallëzime që unë i bëra me fjalë para 2 ditësh, 11 kallëzime të provuara me prova dhe fakte të pakundërshtueshme. Pasi këto 4 muaj unë luajta rolin e oficerit të BK-s, zhvesha kostumin e politikanit dhe mblodha prova të mjaftueshme që SPAK-u nuk ka mundësi që të mbyllë, edhe nëse do të mbyllë SPAK-u i sotshëm, atëherë drejtësia nesme do ta vej para përgjegjësisë. Çfarë ndodh? Kemi denoncim përveç dënimit me 150 orë punë dhe ende nuk e zbardhur në 9 muaj burg, të Ajdarit të famshëm të Rilindjes, kemi denoncimin a bashkëfitojmë për krim elektoral. Janë thirrur disa punonjës të bashkisë së Kuçovës, të kapur flagrant duke shpërndar ndihma ditën një javë para zgjedhjeve, janë thirrë edhe disa të tjerë dhe ende nuk është bërë asgjë. Ka vajt oficerët BK-s kanë sekuestruar 2 dosje tenderimesh dhe ende nuk është bërë asgjë. Kam vajtur 2 herë i thirrur në oficerët BK-s dhe prokurorët të SPAK-ut, kam dhënë dëshmi dhe kam dhënë edhe me hemra dëshmitarësh dhe asnjëri prej tyre nuk është thirrur. Një dëshmitar i Kuçovës që ka prova është kërcënuar, madje ka denoncuar në policinë e Kuçovës edhe në prokurinë e Beratit, pasi kërcënohet jeta, dyshohet për vrasës me pagesë, ku një makinë fush krujës në orët e vona e kapur në kamrat e sigurisë dhe denoncuar në prokurinë e Beratit dhe policinë e Kuçovës, dhe ende nuk ka asnjë veprim. Kemi denoncimin e Sinecit, në banorët e Sinecit, nga avokati edhe nga ana ime. Kondilli, prokurori para 3 vjetësh ja ka çuar për kompetencë prokurisë Beratit në bazë të ndëryrjeve që ka pas në oligarku ish faturinua Salilari, dhe e ka çuar prokurisë Beratit, ndërkohë që prokuria e Beratit nuk ka kompetencë për këtë, pasi është i akuzuar drejt për drejt Ajdari i famshëm i bashkisë dhe oligarku Salilari për shkak se është pa leje mjedisi në zonë të mbrojtur, dhe ky i sjellës mbi 3 milion euro, ku janë marrë lekët dhe nuk ka ujë të pishëm,
ujësielsat në përfshatra në 7 fshatra në bënë kohën e qeverisjes Partisë Demokratike dhe abuzimi. Vjedhja është shumë e pasë dhe nuk ka prokurori. Jo e Berati që nuk lejohet me ligj, por as Spaku që të mbuloj këtë krim të rënd me fjalë duke zhvatur taksat e qytetarit Kuçovës. Po përveç këtyre, janë disa denoncime të tjera, tendri qenve, Nani Pisarilarit, i cili e kanë dhënë emisionet investigative, por ndërkohë po bën dhënë resort në Zdravë, ku dyshohet për prerje pyjësh, dyshohet që ka paleje, dyshohet për shumë gjëra të tjera në këtë veprimtari për mua abuzive. Ndërkohë kemi tendrin e pastrimit. Jam kontaktuar vetë me ish pronarin e firmës ndërtimit, i cili ka pas me 8-900 milion lek dhe kanë marrë të tjerë nga Elbasani me 1 miliard e 700 milion lek. Imagjinoni Elbasani të pastrojnë qytetin e Kuçovës, ndërkohë që Kuçova është mbuluar nga plera abuzime të mëdhaja. Ndërkohë që janë të faktura të gjitha shkeljet e këti tenderimi korruptiv të lidheve misore të tyre, ndërkohë që ka vajtur çështja deri në prokurimet publike, deri në gjykatën administrative, është goditur dhe kërcënuar ish pronari që ka pas firmën e pastrimit e gjitha merat, ndërkohë që janë konstatuar shkelje shumë të rënda gjatë procedurës me fjalë për tenderin e pastrimit. Po kështu, rruga e Gorajt, po kështu rruga e Flashit, ku janë paguar lek në dorë dhe ka prova, ende pa u hetuar në SPAK. Janë shumë tendra të tjerë korruptiv, blerja Rylit, e Varrezave, e gjitha merat, por me dy të fundit edhe që janë shumë drastike dhe nuk besoj që mund të ketë SPAK dhe prokurori që mund ta timbulojnë këto hetime, është tendri i naftës. Janë dy tendra brenda muajit mars dhe prill, rreth 600 milion lek të paracaktuar, njëri është për 2 vjet, rreth 400 milion lek dhe i fituan 100% me fjalë një pabarazi e të mërshme gjatë procedurës së tenderimit. Të gjitha këto janë faktuara, po çfarë ndodh tjetër? Ndodh tjetër që ka të dhëna tepër të kapura nga ana ime, janë këtu të gjitha faktet të dokumentuara, madje ja dhe ky resorti i famshëm, me fjalë në Zdravë, ku banorët e Zdravës akuzojnë për prerje pyjësh e shkelje të rënda me nanipi i Salilarit, por ka dhe një gjë tjetër, dhe ju drejtova dumanit, Angelo Christos, vllai i Ajdarit famshëm, ndodhet në Angli, ka disa vite që ka ikur në Greqia, me i pasurim mbi 2-3 apartamente, mbi 1 milion pound, të paktën këto të deklaruara dhe të faktuara. Ndërkohë që punonjës të bashkisë, të ish keshit e gjithë merat, miqtë e Ajdarit, kanë hikur për në Angli dhe me transakcione bankare. Dhe ky i ka bërë dhe garancit, ndërkohë që ka këtë shumë kaq të madhe. Pra këtu bëhet fjala për fshehje të ardhurash që nga Ajdari dhe ekipi i tij në bashkinë e Kuçovës edhe më gjerë, dhe lidhjet e tij miqësore të bashkëshortes, firma ndërtimit, të Salilarit, Krushqinit, e gjitha me radhë, që kanë vjedhur miliona euro. E kam thënë dhe them, unë kam dy vëllezër në Angli, të cilët kanë ikur që në 98-ën, 99-ën, dhe vetëm i vogli që i manaxhon dy restorante, ka vetëm një shtëpi me gjysë çmimit të paguar dhe të tjerët për 20 vjet për të paguar kredin, dhe vllai tjetër ende s'ka marrë shtëpi, i cili është menaxher në night clubin më të mirë të Londrës dhe është e pamundur. Pra kështu fshihen, kështu vidhen lekët dhe taksat e qytetarëve në bashkinë e Kuçovës. Të dhënat janë që ky Ajdari famshëm, na pas ka kushërit parë apo lidhje gjaku një avokat që quhet Artan Ajdari, i cili ka lidhje me Hengjël Agaçin dhe mbrojtja në SPAK bëhet drejt për drejt në Don Agaçi. Megjithatë, thirrja ime e fundit është jam i qetë, më qetë se kur. Zoti Dumani, edhe nëse nuk e ton, edhe nëse i mandosit aty, një ditë do të zbardhen, mbajeni Ajdarin e famshëm, se unë tani në këtë moment, pavarësisht betejës time ligjore dhe politike që do të vazhdoj deri në fund, derisa të zbardhet e vërteta dhe të vëmë para ekurë dhe para drejtësisë këta bandit që vjedhin taksat e qytetarëve të Kuçovës, ky grup i strukturuar kriminal, unë ku ta gjej që të kem përballë në zgjedhje arsyeshme të përgjithshme Ajdarin e famshëm të rilindjes, bashkë me çuçin e familjes, i cili përdori grupet strukturuara kriminale të veshur me uniformën policistike për të grabitur mandatin e bashkisë së Kuçovës. Do të përballem me ta dhe zotohem që në këtë moment largojmë në takime në qarkun e Beratit nga Skapari në Berat, nuk u fi me Fierin dhe me Lushen, dhe do t'i bëj fërtele këta mafiozë që kanë vjedhur
taksat dhe kanë abuzuar me votat e qytetarëve të Kuçovës. Faleminderit, do të jem gjithnjë i pranishëm. Së shpejti presim zotin Meta në qendër të Beratit, ku do të japim frymën, optimizmin e fitores së Partisë Lirisë dhe Opozitës së Bashkuar për të parë në qarkun e Beratit. Faleminderit.